Unë s'heqi dorë. Unë kam vendosur me shku drejt një bashkimi të madh me ju bashkë. Prandaj rreshtoj ta çajmë rrethimin e ta bashkojmë fuqinë tonë së bashku. Gjithë Drenica, e gjithë Malisheva, e gjithë Kosova, e ju kudo që jeni 85.000 banorë, bashkoj ta çajmë dhe këtë rrethim bashkë. Është e vërtet. Është e vërtet që plot mërgimtar e bashkëluftar tonë sot që janë mërgim, me zemër plot kanë pritur bashkimin, sepse ata e dinë se vetëm të bashkuar edhe me këtë energji ne mund të fitojmë. Ne do të bashkohemi. Rrugën e bashkimit kur kërkur s'e ka nalë. S'mund e nalin as ta në Prishtinë. Bashkimi ka filluar nga baza dhe ai bashkim do të kurorëzohet me datën 28 dhjetor duke votuar 1-2-2-shin simbolin e bashkimit. Këtë çka thojnë ata, ata kanë fjalë. Para vetës e keni njerin me këta bashkëpunëtorë që ne e kthejmë në vepra. Në vepra. Qytetarët e Kosovës, qytetarët e Kosovës e kanë mundësinë që të rreshtohen rreth veprave, rreth angazhimeve, rreth atyre që kanë ndryshuar jetën e tyre.